Zili tarik të ushtrip. Pika P me koordinata 1-2 ndodhet në rrethin me qendër 4-5. Gje ekuacionin e rrethit, gje ekuacionin e tangjente së rrethit në pikën P. Pra, kresh nërë më kërkesa A dhe kresh nërë më kërkesa B. Atere, ne të zëmë se kemi një rreth, i cili në lidhje me një sistem koordinativ këndrit, ka koordinatat e qendrës, përshënojmë qendrën që i ka 4-5, pra që e 4-5, edhe kemi dhe një pikë P në rreth, koordinatat e cilës si janë përja, 1-2. Duhëm të gjejmë ekuacion në rrethit e para, pastaj ekuacion në tangentes, ndaj rrethit në pikën P. Fillëm me parë. Tani, dihet që ekuacioni i rrethit në përgjësie, ekuacioni i rrethit është x-a e gjitha në 4o, plus y-b e gjitha në 4o, barës me në 4o. Ku a dhe b janë koordinatat e qendrës, r është rrezja, kurse x, y janë koordinata dhe një pike të çfarëdoshme të rrethit. Tani, në rastin tonë, ne kemi a-ja barës me 4, b-ja barës minus 5, kemi dhe një pike në rreth me koordinata, pa ja quajmë x njëshi barës me 1, dhe y njëshi barës me minus 2. Kemi dhe një pikë në rreth me këto koordinata. Dërsa rrezin e rrethit nuk e njohim. Nëse gjejmë rrezin e rrethit, atëherë ne kemi gjetur ekuacionin e rrethit. Atëherë, bëjmë zbësimet. Pra, në vend të x-it dëmë 1-4, e gjitha në 4o, plus të vëmë minus 2, minus, bëne kemi minus 5, edhe kjo e gjitha në 4o, barës me në 4o. Në me thënë zërësuam edhe njëra, zërësuam x-in dhe y-in i zërësuam koordinatat e pikës P, kurse anë dhe bëne zërësuam koordinatat e pikës tja, dhe në këtë mënyrë ne mund gjejmë rrezën e rrethit. Atëre, 1-4 bëjnë minus 3. Minus 3 që në 4 orë, plus minus 2 minus minus 5. Minus 2 plus 5. Dhe kjo. Minus 3 që në 4 orë bëjnë 9. Plus minus 2 plus 5 bëjnë 3. Në 4 orë edhe kjo 9. Barës me në 4 orë. Që këtu në zirën tjere 4 orë i barës me 18. Vete reja, nëse duhem rënë, do tjetë rënja 4-ore e 18-ës. E cila zbërthehet 9-2, 9-6, e dhe 3 rënja 4-ore e 2-shi. Reja. Atër ekuacioni e rrethit, të një bëjmë zësime këtu, do kemi x-4, që është aja, të shumë zonë y-shtë, plus 5, që do jetë minus, minus, ku e bërë plus, plus 5, x-4 e gjitha në 4 orë, kjo, plus, gjilon minus 5 e gjitha në 4 orë dhe kjo tjetra, barës me rë 4 orë, do më dhe barës me 18. Ja pra kjo është ekuacion i rrethit. x-4 e gjitha në 4 orë, plus y-shtë plus 5 e gjitha në 4 orë, barës me 18. Të një duham një me ekuacion me tangjentes. Tangjente është drejza që ka vetëm një pikë të përbashkët me rrethin. E ka në pikën P, këto pikë të përbashkët, nga letjet kjo. Koordinata të tjërë si dimi, njështë dhe minus 2. Kjo është drejza dhe. Të një dhije që tangentja dhe rrezja në pikën e takimit janë pingule me njëra tjetër. Kështu që drejza D është pingule me
Pečar. Non plan risada. Spigule me pečar. Nëse gjyterizan pigula, atëre prodhimi koeficientën e këndorë të tyre është i barabartë me minus një. Gjim një koeficientën e këndorë të PQAS ose të QPAS. Pra, atëre koeficientën e këndorë, ja pashtonë koeficientën e këndorë, në vendin e qa. I PQAS është Y qas minus Y pas, për bi x i qas minus x i pas. Atër e psilonet, minus 2 minus 5, për bi x-et, 1 minus 4. Edhe një, koeficienti i PQAS, do dalë minus 2 plus 5 përmbi minus 3. Edhe një, 3 përmbi minus 3, minus 2 plus 5 bëjnë 3. Pas me minus 1. Ka i delë koeficienti i PQAS. Nëse koeficientin e drejtës dhe e shënojmë me m, atëre do kemi m per koeficientin e PQAS-ën, barës me minus një. Famë që dy drejza që atë pingullë, prodhimi koeficientë të tyre që në rapatë me minus një. Këte kemi, minus një e zvësojmë, dhe do kemi m her minus një, barës me minus një. Pjesoj me minus një atë dualën dhe gjenë që m aja është e barabartë me një. Pra gjitëm kështu koeficientë i këndorë të drejzës dhe. Atëre, kur dhjetë koeficientë i këndorë i drejzës dhe, ekuacioni i drejzës i jepet me anë e kësaj formule, y minus y një, barës m, rx minus x një. Ku x një, y një, është, janë koordinatat e një pike të kësaj drejzë. Në rastin tonë janë koordinatat e pikës p. Zësojmë atëre koordinatat e pikës p dhe kemi që ekuacioni i drejzës dhe, ose ekuacioni tangentës, do të jetë y minus. Minus 2, marrës 1, herë, x, minus 1. X i dhe y nuk zësohet, e këtu dhe y plus 2, marrës me x minus 1. E kalojmë dyshin këte nga në tjetër, edhe marrim që y marrës me x minus 3. E kur vjen kjo plus 2, që janë dhe, do vjen me minus. E pra në lidhje me këtu shtrim. Në të një psilon barës me x minus 3, është ekuacion një asaj tangentës.